Hoqëm topin e edhe në zonë. Betet aty me pas Krasniqi. Gjua dhe... Nga i godit i standarte, ajo që paralemurat përri... Pa, është një nga mënyrat e vetëm për të shkuar të kota fundështarë, por dhe e stonoj disim... Dhe duke bro rritur më shumë të por, jam vërtet shumë knaj. Vendosin e skuadrës, Danilo Alves dhe Koto Belli, ndoshta janë ato që kanë gabuar në vendosje. Shire, një të këtë moment, topin e mbetur aty dhe kas... Japonet pasim dhe Otto John, në këtë dhe shfesie në jetë zonë, jetë një Otto John. Me këtë gjuajtje, në rjetë shkon, realizon Otto John, golin e dytë për skuadrën. Me gol, të shmusi Otto John me gjuajtje në dytë. Festa e ka kërkuar përqendrim maksimal pasi nuk e konsideron të përfunduar takimin. Danilo. Danilo që duke sigur kërkon të regojt.